Fotoja moderatores me Lulzim Bashën dhe Sali Berishën bëri namin orjet reagon për herë të parë moderatorja. Pasi Lulzim Basha përjashtoi Sali Berishën nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, në rjet ka pasur shumë reagime, madje dhe meme. Një foto e modifikuar ka qarkulluar së fundmi ku shfaqet Sali Berisha dhe Lulzim Basha me moderatorën Arban Osman. Ndjekësit i ka ndërguar këtë foto me qindra herë Arbanës dhe kjo e fundit ka reaguar. Po e publikoi që t'ju tregoj se po, e kam parë dhe është shumë fani dhe nuk ka nevojë të ma dërgoni më, shkruan Arbana.